Mirëmbrëma, të nderuar shikues të televizionit Adria, mirëmbrëma, ja ku u takuam përsëri në ciklin e emisioneve zgjedhje 2013. Sot për mua është pak më e thjesht biseda, është pak më e thjesht për mua se për para kam një njeri i cili besoj është i mësuar mirë me kamerat, është i mësuar mirë me çfarë duhet të thotë dhe mbi të gjitha është një person që dursim besoj që e njeh mirë, kështu që dhe për të dhe për mua besoj që kjo bisedë do jetë frutdhënëse dhe më e lehtë le të themi në thonjza për të tjerat. Atëherë unë po ja u prezantoj është një qytetar i Durrësit, zoti Alqire Gorea. Mirëmbrëma zoti Gorea, mirësevjet. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zoti Gorea, ne ju njohim ju si kryetar të Bashkisë së Durrësit nga vitin 96 deri në vitin 2000. Pra ju njohim kryetar të Partisë së Durrësit në një periudhë shumë të vështirë. Keni pasur të bëni me 97, me 98, me 99, që kanë qenë vitet e krizës së Shqipërisë po dhe të Kosovës. Dhe ju keni qenë kryetar bashkie i portit më të madh të Shqipërisë, që sigurisht ka pas lëvizjet e veta. Zoti Gorea gjithashtu është drejtori postës nga tetori 2005-s dhe vazhdon tjetër akoma. Gjithashtu zoti Gorea është një nga figurat historike, domthonë ka qenë një gjithkohë në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike, kështu që jeni edhe një politikan tashmë le të themi gjysmë profesionist. Në qoftë se mund të quhet gjysmë, sepse mund të jeni një profesionist tamam. Kështu që bisedën me ju, zoti Gorea, do doja ta ndaj në tre pjesë. Dhe e para që duhet ju them është që lidhet me atë që unë jam këtu, që lidhet me qytetin e Durrësit. Në i gërëja, si shikoni Durrësit? Durrësit është një qytet që jo nga Marqile Gorea, jo vetëm nga qytetarët e vetë, por nga gjithë Shqipëria, shifet si një qytet me shumë interes. Jo vetëm për plazhin e bukur, jo vetëm për historitë e ti, jo vetëm për kualitetet njerëzore, por si një qytet me resurse, i parapram edhe si shpresa të ardhmes. Dhe po të shikojmë lëvizjet ose migracionin, qyteti Durrësit ka qenë i parapam nga gjitha lëvizjet demografike. Pra në qytetin e Durrësit ka banor të vjetër autokton, ka dhe banor të ri që kanë ardhur nga të katër anët e Shqipërisë. Është qytet me vlera, jo vetëm vlerat e historisë, kulturës, të arkeologjisë, vlerat që i ka falë Zoti, po dhe me vlera njerëzore. Ka një komunitet relativisht të kulturuar, ka një komunitet skrupulos që e don qytetin e ti, don vlerat, don historinë, don, në qoftë se mund të flasë me këtë gjuhë, zakonet e ti, mënyrën e tjetuarit tradicionale, por është edhe një qytet mikpritës. Fakti që në Durrës do të thosha që ka një lloj mirë kuptimi të jashtë zakonshëm, duke fillu që nga harmonia fetare, që tre komunitetet, musliman, katolik dhe ortodoks, jetojnë në një harmoni të paparë, dhe duke vazhduar ke harmonia ndërmjet banorëve të ri të Durrësit dhe banorëve të vjetër të Durrësit. Pra kemi, në qoftë se të rit erdhen me shpresën e një jetë më të mirë, dhe Durrësi i mikpriti, Durrësi përfitoi nga ata, krahun e punës, energjinë e zhvillimit, dhe po të themi që vrulli, energjia atyre, asetet njerëzore që ato sollën me vete, kanë qenë pjesë e pandar e zhvillimit të Durrësit. Por, duhet kuptojmë gjithmonë një gjë, si që janë ligjet e fizikës, çdo veprim ka dhe kundër veprimin e vetë. Ashtu si shka, si që përmëndat mirat, prurët e këto, ka sjellë në një farë mënyrë edhe një zhvillim urbanistik të kontaminuar, jo të planifikuar, për një zhvillim urbanistik që deri diku është në shtrumë atë e për spontanitetit dhe dëshirë së vrullshme për të sistemuar nga mënyra urbane, sësa një vizion i zhvillimit të para-parë. Zygara, dhe të kthejmi në këndërtimet. Për mua që banojnë në Tiranë, për të parë detin duke hecur rrugës, më duhet të shkoj deri në ujin e ftohtë të Vlorës. Sepse e gjithë pjesa e bregdetit të Durrësit, unë kur e kaloj me makinë, nuk e kuptoj që jam në buzë të detit. Do me dhënë, kjo pjesë është për pjesën e rrugës, po dhe për pjesën e Durrësit, dhe palladin që duket në basë shpinës tuaj, apo në basë meje, të regojnë që tendenca e ndërtimeve për të parë sa më shumë detin, ka bërë që në vijën e parë, që lidhë qytetin me detin, të ketë një pëthujse blokim me palladin. Kjo me ndonë që është një gjithë që mund zgjidhët, mund të riparohet kjo dhe fejtë? Kjo është,
Kjo është një gjë që ka ndodhur. Është një fakt që nuk duhet ndodhte. Të paktën unë mendoj në 96-2000, megjithëse kanë qenë vitet më të vështira për ta menaxhuar terrenin dhe territorin, se bashkia në atë kohë kishte as polici bashkiake. Kuptohet shtetin ishte shumë i dobët me ato ndodhira që ishte në atëherë. Kjo situatë nuk ishte. Megjithatë unë nuk dua të bëj lajmëtarin e Qametit që të them Durrësi është qytet pa shpresë. Durrësi është i shkatëruar tani nga ndërtime, Durrësi është pa frymarrje, pa gjelbrim. Pra dhe njerë nuk du të bëj lajmëtarin i Qametit, unë du të them që Durrësi ka në vetë vete potencialin e zhvillimit. Mirë ishte që këto gjërat të mos ndodhin. Të pak të nënë majmen që nga vitet 98-99, ka qenë një plan i zhvillimit urban të Durrësit, ka qenë një vijë e verë dhe studiuar me gjithë hapsirat e nevojshme që i duhen një qyteti, me zonat ekonomike, zonat e shërbimeve, zonat e gjelbruara, me gjithë harmonin e zhvillimit. Por, gjërat rrodhën ndryshe, nuk u gjetë fuqia ose forca ose mënyra e komunikimit me njerëzit, sepse si shikohet a shikohet e fundit. Zhvillimi bën çudira, me zhvillimi nuk kuptoj infrastrukturën, pra rrugën për të ecur më shpejt, energjinë elektrike, kanalizimet, telefoninë, pra të gjitha mënyrat e shërbimit për t'u ofruar njerëzve atje ku janë. Dhe në qofë si qytetarëve të Durrësit që sot banojnë në spital dhe e kuptojnë shumë mirë, dikush që ka një shtëpi me oborrë në spital sot konsiderohet vil. Dhe nuk, në qofë se deri ajo kushtonte 5 lekë dhe një apartament në Durrës kushtonte 20, tani me vajtjen e infrastrukturës në spital, kushton ajo 200 lekë dhe shtëpia në Durrës kushton pa prap 20 lekë. Pra, çudia e infrastrukturës, vajtja e zhvillimit, në qovë se do t'ishe qenë një tem bisedimi me njerëzit, në qovë se njerëzit do t'ishin sëqaruar, nuk do t'kishim këte tendenë centriste, që të gjithë të dyndeshin drejt qendrës. Besoj se në gjithë botën, ka pasur tendenca të tila, dhe ku do që të shkosh, për shumë, po të marim qytetin me atë afrët barin, kemi barin e vjetër, kemi barin e ri, kemi plajin e vjetër, kemi plajin e ri. Unë kam pas menduar që shka viti, në athenan 2000, do në bashkia ka pasedhur tezën që qyteti i vjetër dhe plajji i vjetër e kanë maruar misionin e tyre. Dhe ka ardhur koha të mendojmë për plajjin e ri dhe qytetin e ri, që do të thotë. Durrësi ka rreth 57 km, 60 km vij bregdetare. Dhe në qofë se themi për këte plajjin e tradicional, të famshimin plajsh të Durrësit, i cili sot është i kontaminuar, të themi që kjo është perspektiva Durrësit, atëherë do të thotë të ndalojmë tu. Por kemi plot zonat virgjëra, të cilët presin filozofinë e zhvillimit, presin arritjen e infrastrukturës për të marrë atë zhvillim dhe për të na dhënë atë relaks dhe kënaqësi që të jetë me të vërtetë jo vetëm plazh patriotik siç ka ngel plazhi i Durrësit, që frekuentohet nga kosovarët, nga shqiptarët e Maqedonisë, nga këto pjesa tradicionale, por që të jetë edhe plazh elitar, ku vetë banorët e Shqipërisë flasin për pjesën që i kanë kushtet dhe mundësitë për të paguajtur pushime me cualitete. Por edhe thuhet të vinë të pushojnë sepse gjiri Durrësit afron pjesë fantastike. Sigurisht që bëhet fjalë për pjesë tjera, jo këto që kanë qenë ndërta si tradicionale. Jo, unë jam partizani asaj. Ka ardhur koha të mendojmë për zhvillimet urbane. Dhe po të shikosh apo të marrim rastin e Tiranës. Tirana filloi me unazën e parë, me dytën, me tretën dhe po vazhdo. Në mënyrë centrike, duke u hapur. Pra, ne ka ardhur koha bashkia Durrësit, intelektualit e Durrësit, kualitetet urbanistike të Durrësit mblidhen të hartojnë një plan zhvillimi për Durrësit. Dhe duhet hequr dorë nga menaxhimi i territoreve të mbetura, sepse ato janë vetëm territoret i gjelbëruar që i duhen Durrësit për aspirim, për frymarrje. Bile dikush një ditë që po lahesh në plazhin e Durrësit bëri një shaka, kur e pyesin i thënë pse po lahesh në det, po bëj stërvitje, tha të bëhen peshk. Se në tokë s'kam ku marrë fryma këtu në Durrës. Nështë ta bëndohet e këtu në njësi në Turqi, të bëhet pjatë e taksim dhe këtu përse? Ja, nuk besoj Durrësi ka qytetarë. Durrësi ka kalu 97-ën, do me thënë në mënyrë krejt të profilizuar qytetare durrësake, dhe besoj ka kaluar sprovat që është një qytet që e donë vetën e vetë dhe ruan vlerët. Tështi, kur thua Durrës, po flasë në pozicion në një person që jeton Tiranë, kur thua Durrës, unë nuk kujtoj më plazh. Unë kur them Durrës, kujtoj port. Porti është transport për mu. Po, si kush është raportin ndërmjet portit dhe turizmin, dhe si duhet, si mendoni ju që duhet jetë harmonizimi më i mirë i këtyre dyve në qytetin e Durrësit?
tashi nga karakteristikat e veçanta që ka qyteti Durrësit, është një qytet në vijushmëri historike. Se për shembull qytete historik janë dha Polonia, është dhe Butrinti. Po këta janë qytete që lindën për një formacion ekonomiko, politiko ose ushtarak të një periudhe të caktuar dhe pashu u amortizuan u kthyen në rënoja. Kurse Durrësi ka pas gjatë gjithë kohës vetë, megjithëse është përmbysur 3 herë nga faktorë të ndryshëm natyror, pra Durrësi ka qenë kryeqendra ose pika nevralgjike e gjithë gjihut të Adriatikut dhe Jonit, pse jo dhe e NSD-ut. Pra, po të shikosh ti vjesh historisë të fillu që nga rruga Egnatia, ke kohët moderne të koridorit 8 që presupazohet Burgasi dhe Varna, dhe këtë gjithë Durrësi ngel një pikë kyçe, pra është një pozicion që Durrësit e ka falë Zoti. Pra, porti Durrësit është një port i pa kontestushëm. Qyteti Durrësit është një qytet i pa kontestushëm. Megjithëse këtu kanë kalu kultura të ndryshme, interesa të ndryshme, fushata të ndryshme politike dhe ushtarake, Durrësi është një qytet që në mënyrë si tem historike i ka qëndruar qetë gjithë këtyre. Por ajo pyetje që ju më bët është shumë intriguese. Si do të jetojë porti në raport me qytetin? Nga njëra anë, porti është një privilegj dhe një e mirë shumë e madhe. Pse? Sjell shumë asete dhe shumë burime. Të qenurit port Durrësin e ka bën një nyje jashtëzakonisht të rëndësishme komunikacioni, detar, e korridor, automobilistik. Duke qenë port, Durrësin e ka bërë qytet interesash, qytet tregtar, qysh në kohët e më përpashme. Po të shikosh rrugën që ne themi rruga tregtare, janë gjithë shtëpitë e tregtarëve të vjetër, që pavarësisht ishin nga Gjirokastra, nga Korça, nga Vlora ose nga qyteti nga Berati, vinin ndërtonin shtëpi sepse këtu ishte puna, këtu ishte lëvizja. Porti të sjell tragetet, të sjell lëvizjen e qytetarëve, pra sjell zhvillimin e agjencive, sjell të transportit, sjell zhvillimin e peshkimit, sjell zhvillimin e transportit, por porti e para punës duhet menezhuar në atë formë që të marrësh përfitimet maksimale, por dhe në atë mënyrë porti duhet menezhuar që të jetë sa më pak i dëmshëm për qytetin. Pse? Nëpërmjet portit vjen botja e ambientit. Nëpërmjet portit lëvizja intensive e mjeteve dhe e njerëzve sjell trafiqet, bashkë me trafiqet edhe krimin. Pra, ashtu si që vjen, si një rrymë të mirësh, porti detar bashkë me këta kërkon kujdesin e filtrit, filtrit institucional dhe shtetëror për të pasur mbrojtjen ekologjike, për të pasur mbrojtjen qytetare, për të pasur veçimin e qytetarëve, ose mungesën, jo mungesën, po të eliminohet kontakti qytetarëve me krimin, me trafikun dhe me këto tjerët. Pra, në këtë kontekst, themi, qyteti Durrësit me portin e ka lidhur historia, e ka lidhur jeta dhe do të jetojë. Por në qoftë se do të flasim në filozofinë historike dhe perspektive të qytetit Durrësit, ne do të kthehemi prapë në atë shprehje që unë thash, ka ardhur koha të mendojmë për qytetin e ri dhe për plazhin e ri. Po të shikosh domethënë në filozofinë e zhvillimit të qytetit Durrësit, që ka emri dy rrah. Qyteti ndërmjet dy rrahe, dy kodrave. Pra, kemi dy vargje kodrash, kemi kodrëvilën që vazhdon deri në Portë Romane, kemi edhe kodrat e Shinavlashit, që vazhdojnë me kodrën e Rashbullit, Arapajt, dhe vazhdojnë derke mali e Robit edhe më tej. Pra, shumë mirë, po të shikojmë qytetet bregdetare dhe portuale, që të gjithë zhvillimin e tyre e kanë atje ku ka, naturisht atje ku mungon s'ke ku e gjë kodrë. Besoj që perspektiva zhvillimit qytetit kjo është. Tani, ndofta brenda qytetit të Durrësit, të duhet 15 minuta për me gjetë një parkim, që të vish vërdalë. Kur në një kohë mund të duhet 10 minuta, në qoftë se e ke shtëpinë tek shkami i Kavajës, ose e ke shtëpinë në tek kodrat e Shinavlashit, ose tek kodrat e Rashbullit për me shkuar dhe me ardhur. Pra, ka ardhur koha tash që filozofia e të jetuarit, cilësitetet e jetës që kërkojnë njerëzit, kërkojnë programe më të kualifikuar të menaxhimit të territorit, të menaxhimit të interesave të njerëzve dhe të filozofisë së zhvillimit. Kjo është arti pastaj të menaxhuarit të qyteteve, që të pak të nuk kam pas fatin në specializimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kam punuar me specialistë gjermanë të menaxhimit të territorit dhe këto, janë element që në çdo kohë t'japin një zgjidhje. Pra ne thash nuk do të bëj kurrë lajmtarën e Qametit, qyteti Durrësit e ka
perspektivën e zhvillimit. Po ajo duhet menaxhuar. Gjithmonë un jam partizan i menaxhimit të gjërave. Nëse gjërat menaxhohen, gjithçka shko mirë. Duke filluar domethënë që nga ekonomia më e vogël që është familja. Nëse menaxhohet, un të si do dal një tent tjetër. E kuptova që ju e doni dorëzin shumë, nuk kam pa dyshim se ta. Do vjen mirë dhe mua ti të dorësak më zy të ju tham. Nëse u ndot pjesë për një tjetër, domethënë do kalojnë në një veçori tjetër tuaj. Veçori në administratorit. Ju nuk janë fjalët e mia, janë fjalët e shumë kolegëve të mi, janë fjalët e shumë njerëzve që ju kanë njohur, që ju dalloheni për administrator shumë mirë. Si do t'ju kthej pak në kujtesën tuaj kur keni qenë kryetar bashkie e Durrësit. That pak përpara që me gjithë vështirësitë e mëdha u munduam që ta menaxhojmë mirë qytetin. Pra ju nuk keni gisht në këto pallate që shikojnë në brus Durrësit. Unë shpresoj që në shkeljen e ligjit dhe kondicione urbanistike, jo. Dhe atyre që u funksionon karta memorie se dinë shumë mirë që në qëfë se do të bënte atë levizin tuaj duke vazhduar rrugëve të Durrësit, do të shifte qartësisht dhe qetësisht detin. Pra, kjo lloj mbrojtje ose kjo lloj dëshire për të mos i lejuar këto gjëra ka lindur jo vetëm sepse unë jam banor i hershëm i këtij qyteti, familja ime ka ardhur shumë herë para vitit 1900. Unë ka lind babai, unë, familja ime ka jetuar dhe është lidhur me Durrësin. Nuk ka pas kur një ide që unë të largohem nga Durrësi, asë në ditët më të vështira të qytetit, bashkë me familjen. Por, Mirin, më pëlqeu një shprehje që u thatë, ju e doni qytetin të tuaj. Që ta dush, po, e vurare, mirë. Që ta dush do të kesh arsye. Po që të kesh arsye do të dish. Kush është Durrësi? Durrësi ka shumë histori mbi tokë, ka dhe shumë histori në më tokë. Ju folët për turizmin. Turizmi nuk është vetëm teknologjia e detit dhe ajrit dhe e diellit. Turizmi është teknologjia dhe historisë. Që madje në shumë vende të botës. Sigurisht, po pejmë me këtë një. Po kur të mendosh që mbi këta pallate që ne shikojmë, nën këto pallate që ne shikojmë, flejnë vlera të padiskutueshme historike. Ato që i mungojnë botës moderne. Pra një thesari pa çmuar për turizmin është me të vërtetë për të ardhur keq. Pra, në qofë se të dhimëset një teritor për të mos ndërtuar i palat, duhet të kuptosh se çfarë bën. Sepse, padituria i ka detyruar njerëzit, i ka detyruar, për i ka quar të bëjmë vepra që kanë qenë shkatrimtare. Pastaj u thatë që njerëzit kanë ego për të hecur përpara. Është e vërtetë. Dikur, ishte një njeri shumë i pasur, këndej nga vendet arabe, por nuk ishte i njohur. A i më çdo kusht kërkon të bësh i njohur. Dhe filloj të bëj vepra bamirësie, filloj të bëj aktivitete humanitare dhe gjithë as kërkush nuk merresh me të. Në fund, gjeti një bibliotek vjetër dhe dogje. Të gjithë filluan të merren me të. Pra varet nga rruga që njeriu zgjell për të bërë i njohur. Por a e kuptoi ai se ç'bëri? Ai nuk kuptoi se ç'bëri. Ai kujtoi se arriti një qëllim, po arriti një turp. Ose të marim një rast tjetër në filozofin po të kësaj, që duhet të dish se që bënë. Në Durrës ka jetuar një prift katolik, Dom Nikol Kaçori, që është edhe një nga firmtarët e pavarësisë, dhe në tortura e sipër, lutesh për gjelatin e sigurimit shtetit që ja torturonte. O Zot, fale se kë nuk e di çfarë po bën. Pra që të duash një gjë, duhet ta njohësh. Që të duash një gjë, duhet t'jesh ushqyer për asaj që don. Dhe kjo pasaj është burimi asaj që gjërat të dhimbsen, gjërat menaxhohen mirë dhe nuk lejon që të ndodhë ajo që s'duhet ndodhë. Du të dal pak në kjo Durrës. Ju jeni aktualisht drejtori i postës shqiptare. Unë duhet të pyes për postën, sepse posta nuk është më e Durrës në gjithë Shqipërisë. Të më dhe që të them të drejtën, një nga gjërat me kredibilitet më të ulët në Shqipëri ka qenë posta. Dhe për mendimin tim sot është bërë një nga postat, një nga gjërat më të mira që kanë në Shqipëri. Mund ta di pak kjo dashuria për Durrësin e bëri dhe
të postës apo të shkruaj për punë? Kjo e dyta. Njeriu kur nuk duhet të provojë të bëjë një punë për të cilën nuk ka dashuri dhe nuk e don. Sepse puna, në qoftë se do ta duash, ti jep sot disa çfarë. E gjeni postën përpara se ta merrni aty? Absolutisht jo. Po si arrit? Ne s'kam qenë kurrë as tifoz letrash. Si arrit? Më më dha një detyrë. Më thritën dhe më thanë që të shkosh të punosh, do të drejtosh këtë institucion. I thash po do të shkoj. Dhe kënë ditët e para fillova të njitëm, të njife me situatën si është. Natyrisht ishte një situatë shumë e vështirë. Po sa ishte një godinë e braktisur në të gjitha drejtimet. Dhe nga kujtimet e saj, njerëzit kishin harruar se kishte pas dikur një post që shërbente mirë. Se për hirë të vërtetës, unë nuk mund të shaj postën e 1912-ës. Sepse post kishe njerëz që donin. Ishin pa teknologi, po kishin shpirt dhe kuptonin misionin të shërbyrit njerëzve. Nuk mund të shaj postën as të 39-ës, as të 28-ës. Se kishte njerëz që donin profesionin e tyre dhe punonin. Po dhe në kohën e diktaturës ka pas njerëz që kanë dashur profesionin e postierit dhe të shërbyrit në post. Respekt edhe për ata. Por, kur njerëzit filluan të shikojnë si plaçk për ta grabitur, atëherë posta i ngjante një godinë të braktisur edhe nga e kaluara e saj, edhe nga kujtimet e veta. Dhe kjo ishte ajo që ka të ndisi postën. Por, duke parë mundësit, natyrisht në gjitha punët që kam bërë, kam ndërtuar profilin e punës. Kush janë pikat e dobta dhe kush janë pikat e forta. Dhe që në momentin e parë, kur bëra dokumentin nëmër një të zhvillimit dhe ndërtova profilin e postës, unë e kuptova që posta i kishte mundësit e zhvillimit. Ashtu si thash dhe më parë, unë nuk jam lejmëtar i qamerit. Unë shof në drejtim të sarmes. Dhe në atë kohë, sa pa ta fillu punë, do të bësh Spartakiada e 32 e vrapuzve, postierve vrapuz. Shqipërisë e kishin afruar shpesh herë këte, po Shqipëria nuk ishte pranuar. Dhe një nga ato punësit e postës më thotë, o drejtorë thotë, a do të bësh ti këte që për herë të parë të organizohet në Shqipëri, me disa njerës që unë njifësha, se posta ishe shumë e varfër, që pranun të sponsorizonin aktivitetin, u organizu për herë të parë në Shqipëri, duhet këtë qenë 28 nëndori i 2005-ës. Dhe unë majmen, natë, duke përshëndet këto, kam folë si postjerë, dhe i them dikuj që i kisha në kra, unë kam për të bo mirë këtë detyrë, thash, se sante unë kam folë si postjerë, pra pas këmë fillu me e dash postën. Për një pyetje, po në punën e postës që morën në të transformime, ndikojnë për keq emërime dhe të themi që në Shqipëri kanë filluar të bëjnë erë politikë? Jo, unë do të thoja që nuk mund të luaj rolin e njeriut, rolin e puritanit, që gjithçka është ka mirë, gjithçka është pastër, gjithçka është e pakontestueshme. Por ama po të shikosh ka dhe një sy tjetër. Varet me çfarë syu njeriu e shef. Çdo forcë politike ka njerëzit e vet të mirë. Dhe është mirë që brenda këtij kontingjenti politik, të zgjedhësh ata që duhen. Por pjesa tjetër është dhe kjo. Njerëzit dhe stafi duhen motivuar. Ata duhet të fillojnë të besojnë atë që ti u tregon si menaxher. Dhe nëse unë arrit të komunikoj me ta, të depërtoj në mendjen e tyre, në filozofinë e tyre, në qëfë se unë atyre jap shpresën e arritjes objektivit, ata janë pjesë e imi organike. Por, kjo nuk do të thotë që në post ka ndodhë Qameti. Qameti kishtë ndodhur në post. Për shumë, kërë fillova në fillim, si administratori vjetër, i kërkova bërderot e vitit 2005. Dhe pash bërderot e vitit 2005 me emrat e punojësve të administratës, po. I kërkova dhe bërderot e vitit 95, kur kishte, ishte Partia Demokratike. Dhe nga 96 vetë që ishin në administratë, vetëm 6 kishin ngel nga 95. 90 ishin larguar nga puna. Kishin dashur me i vetë? Jo. Pikrisht kjo që do në të shusht i kuriozitetin. Kurse tani s'ka ndodhë kjo. Nuk kam rrëdgjus ma personelisht nga ata që kam punuar, po në respekt të kontributeve dhe
aftësive që kanë njerëzit për kryer një detyrë ose një tjetër, ata kanë qenë pjesë organike e stafit tim. Kuptoj. Tashti do të kalojmë nga pjesa politike, Nora. Në pjesa politike në prag fushatës është pak më e vështirë. Unë do të filloj të t'i lidh pak dy pjesët. Është më e kollajshme të jesh një administrator i mirë apo një politikan i mirë? Unë mendoj se edhe politika dhe administrimi kanë pjesë nga njëra tjetra. Administrimi ka pjesën e vetë politike dhe politika ka pjesën e vetë administrative. Nga harmonizimi që i bën njëriu këtyre të dyave, varet suksesi. Ai që ka më tepër tendencë në pjesën politike, shquhet si politikan. Ai që ka më tepër tendencë në pjesën organizative, shquhet si menaxher. Por mendoj që të dyja nuk mund të jenë të ndara nga njëra tjetra, janë komplementare. Por në përqindje të dozës së njërës së tjetrit, njerëzit ndahen pastaj në politikan ose në administrator. Për një politikan është pak më e vështirë mendoj unë që ti të realizoj objektivat e veta dhe të numëroj gjithë objektivat që ka pas premtuar për të realizuar se sa një administratori. Se një administratori, më duket mua që shef më kollaj. Zë një më pyo se kam sakt apo gaboj. Jo, unë mendoj që politika e ndimon administratori. Ashtu si dhe administratori e ndimon politika. Për shembull, po të marim rastin e një fushate elektorale. Fushata elektorale ka nevojë të padiskutueshme për administrator. Sepse në fund fund një fushatë është administrimi terrenit, administrimi elektoratit, administrimi votave, rritja ose zvoglimi i përqindjeve, pushtimi territorit elektoral, kalkulimet. Këto janë pjesë që kanë nevojë për administratorin. Kurse pjesa tjetër, pastaj e komunikimit, zhvillimeve elektorale, e kalkulimeve të mentaliteteve, kjo është pjesë e politikanit pastaj. Nëse më... Por dhe në administrim ka nevojë për politika. Pra, duke u nisur nga politika e menaxhimit të resurseve humane, ke politikat e zhvillimit. Pra, si të them, janë të dyja që jetojnë në harmoni dhe në kontradikt me njëra tjetrën. Ashtu si tan porti me qytetin dhe qyteti me portin. Ju si administrator i mirë, nëse se sekret, mund ta dim çfarë pjesë ju kanë vënë për të administruar? Po, kum kam pjesë të mia dhe besoj që e kam bërë dhe do ta bëj mirë punën time. Kuptoj. Nuk do të skopëzohet të zëdhjore. Mirë, tashti, ndërmjet fjallës e dhënë të një politikan dhe detyrës e marë të një administratori, kush është më pesh për ju? Tashti, fjallë e dhënë është premtim i një vizioni, ose një piksunimi që ka çdo njeri. Kurse fjallë e mbajtë është mundësia për të realizuar këtë piksunim. Se çdo gjë fillon nga fjala e thënë, fillon nga ëndra, fillon nga ajo që ne nuk e shohim akoma. Dhe fillon e bëhet realitet. Po që të bëhet realitet ëndrën ose premtimin, duhet ta veshësh me kominoshet e punës, t'i japësh veglat e punës në dorë dhe ta vesh të punoj. Kjo pastaj është pjesa që disa i shquhen që e bëjnë me sukses, sepse nuk i tremben punës dhe e duan punën, ka disa pastaj që kollarja dhe kostumi nuk i lënë të ulen në nivellet e... Ju për fjallën e dhënë, si ju ka shku dërë të shi? Dërë të shi, besë që që dhjë të dikë, të nuk është të bëhet asë. Një gjenë. Do e shikonit më mirë vetën tuaj si një politikan të rangut jashtë administrimit apo një administrator politikash? Unë besë që administrimi mi ka thanë gjitha lojët e knajsime, sepse e para punës njërë më ka dhënë mundësin të kontriboj për vëndin tim. Dhe unë, sa e shop biseda në studia dhe debate, shpesherë më kryohet ideja e fabrikave të qymyrit. Ka shumë njerës që mere me biseda në studia, gazetarë, njerës të veçanë, pasionantë politikë, që kanë dëshirë të nëzinë gjithë shka. Unë besoj që bota nuk është blozë. Bloza është produkt i konsumit, por që ta përdorë është produktin e konsumit për të nëzirë atë që është realizuar, mu kjo nuk më duket e mirë. Unë i shikoj ndryshe këtë punë. Dhe unë të gjithve, po të isha në studio, në vëndin të atë dhe t'i bosha një pytje. Jo në këtë formë si ma bëtë ju mu, por një formë tjetër. Do t'i thosha, qëfar ke bërë ti për vëndin të atë?
të gjithë komatu. Secili nga këto ka një mosh, ka një karrierë. Dhe në qoftë se secili nga ne do të vente një tull në godinën e vendit vet, unë jam sigurt që Shqipëria do të ecë shumë më përpara. Dyshë po kala e madhe shumë. Por ajo që unë konstatoj me keqardhje është që energjitë që ne harxojmë në luftë kundra njëri tjetrit janë në përqindje jashtëzakonisht më të mëdha se energjitë rezultante që i shkojnë zhvillimit të vendit. Kush do ishte zgjidhja? Zgjidhja do ishte një lloj paqe racionale, duke ruajtur raportet asaj që është më e shtrejtë dhe më e shenjtë me ato që janë individuale, sepse në fund fundit ne jemi gjithë njerëz që jetojmë në këtë tokë dhe kemi vendosur të jetojmë këtu. Dikush pasurohet duke kontaminuar natyrën, duke prish ambientin, atmosferën, duke prodhuar gjëra të dëmshme për ekologjinë. Ai ndoshta fëmijët e vet mund t'i veshë më bukur, mund t'i çojë në shkolla më të kualifikuara, mund t'i ushqejë më mirë, po ajri nuk janë ndrë dot. Pra ka disa gjëra që janë të përbashkëta që duhet të jenë të shenjta për të gjithë. Ne ecim të gjithë në të njëjtat rrugë. Në qoftë se prishim rrugët, në qoftë se si bëjmë rrugët mirë, rrugët nuk janë as për të majtë, as për djathtë, as për centristë. Ne kemi sistem energjetik që nuk është as për të majtë, as për djathtë. Në nëse dhe për të majtë dhe për djathtë. Është për të gjithë, është për të gjithë bashkë. Atëherë këto gjëra që na bashkojnë, ne duhet të bëjmë dakord që këto janë gjithë tonat. Në qoftë se flasim për rrugët, nuk duhet i shajmë rrugët. Të gjithë jemi të dëshmitar që Shqipëria u rrit, u bë më e madhe. Tregu i vlerave u rrit. Pse? Me shaka, domethënë qarkullosi Barsalet, një njeri në Prizren ka vënë një etiketë ke shtëpia, thotë shitet shtëpia 2 orë larg plazhit të Durrësit. Pra, ajo që dje ishte 8 orë. Mirë, po rritja e intensitetit të lëvizjes, komunikimi intensiv i bëjnë gjërat më të lehta, më të thjeshta, po më me vlerë. Pra, tregu i një shtëpie në Prizren është rritur, ashtu si është rritur dhe tregu i një shtëpie në plazh. Ne jemi një mërkat, një treg ekonomik tash, më i madh se kemi edhe Kosovën, kemi edhe një pjesë të mirë të Maqedonisë. Pra jemi një rajon më me interes, jo vetëm në sytë e investitorëve tuaj, po dhe në këmbimet që bëjmë me njëri tjetrin. Pra në qoftë se ne ta shikojmë këtë, çuhet një njeri i smur me hipertension ose ta. I ka venët e bllokuara. Rrugët janë si arteret e trupit njeriut. Si shërbejnë arteret për të furnizuar me gjak trupin e njeriut, dhe kur nuk funksionon një trupi aksidentohet, ashtu dhe rrugët shërbejnë për shpërndarë zhvillimin, të mirat materiale, interesat e gjithë në gjithë vendin. Ti bëj një pyetje tjetër. Unë e kuptoj këtë që thoni ju dhe e di qartë që domun Partia Socialiste një nga pikat që ka vënë një nga tekstet është përpjekur të kapet me rrugët që s'janë bërë aq sa janë bërë. Po më thoni ndonjë gjë tjetër pse nuk e kanë sharë asnjëherë postën? Kam edhe postën. Unë them që e kanë sharë, po po së mduket, do të ndofta do të thoja që ka qenë një emrus i përbashkët i zhvillimit. Dhe ndofta do të thoja edhe këtë tjetërin që kjo postu ka shërbyer që të gjithëve. Kjo postë u ka lehtësuar jetën të gjithëve. Posta sot është një supermarket shërbimesh që njeriu me të njëjtë vajtur në 20 euro postare. Nisa po e tha ti dhe rrugët na bën këtë nerv, na kanë mbledhur gjithë. Na bën po rrugët po i shajnë. Po ndofta investimet e postës janë investimet e një injësi ose formacioni ekonomik të qeverisë shqiptare, që natyrisht është brenda saj. Kurse lufta bëhet në front. Lufta bëhet me Sali Berisha, bëhet me Partinë Demokratike, me qeverisjen e Partisë Demokratike. Dhe unë do ta quaj moral fushatën nëse do të thosh po. Sali Berisha rrugët i ka bërë shumë mirë. Dritat nuk laikin më. Deri dje na ku mboshin veshët nga zhurmët e gjeneratorëve. Sot nuk i kemi dëgjuar më. Po Shqipëria është i vetmi vend në botë që ka internet falas. Që habitën gjithë kolegët e mi kur unë ja tregoj, por internetin unë nuk e kuptoj si një bamirësi, si një guzhim bamirësie intelektuale. Por unë e kuptoj në një formë tjetër, sepse jepet mundësia të gjithëve. Janë të gjithë të barabartë, pavarësisht nga vendbanimi ose nga gjendja ekonomike. Pra, informimi nëpërmjet internetit nuk është privilegj atyre që kanë para, as i atyre që jetojnë në zonat urbane. Po dhe në zonën më të thellë ai futet me laptop dhe komunikon. Po e di çdo të thotë marrësh informacionin në çdo skajt të Shqipërisë. Do të thotë që ti të navigosh për të ardhmen tënde, të formohesh, të marrësh informacion, të shkollohesh, të jesh
i para pregatitur se gjithë fabrikat për komunitetin Europian, që është armia jo nesër. Pra, është më mirë një pik interneti, se sa një kuzhin për të shpërndar bukë për të varfrit. Sepse portat e dijes janë portat e zhvillimit. Mirë, unë e kuptoj që ju me drejtë thoni që donë zbo, do është të ka dalë në sistem dhe mëndaj kjo pjesa të bërbajate për mëndje. Fushata negative njërë, nuk, me thonë të drejtë, fushata negative nuk më pëlqenë po, asë një parë. Po ta kalujem nga kraun tjetër dhe doja gjithë kohën fushatën për e bëmë për ato tre ligje dhe pa aprovuara. Jo, sens... Po të shikosh edhe mënyrën se si është artikuluar, do më thamë, fushata e Partisë Demokratike, unë shikoj që do më duke fillu që nga kryeministri dhe takimet e tjera, dhe ke spotet elektorale, thuhet për gjëra që janë bërë, për gjëra që... Dhe, ajo që është më rëndësishme, në qofë se nuk ka boj është këshu që mos në votoni për ato që keme bërë. Na votoni për ato që do të bëjmë nesër. Po, pra ka një, me ne do hynë në Europë. Ka një lloj angazhimi. Po tash unë nuk po bëj sepse nuk kam marrë si përfaqësues i partisë, nuk do të them tash. Ne ardhi pjesa e tretë akoma se do të përfaqësues i Partisë Demokratike. Dakor, si unë jam i detyruar tash këtu të dakor. Të pres të gjitha silurat tuaja, po problemi është që unë po flas thjesht, nuk po them për shkakun që Partia Demokratike ka bërë këtë, Jo. Po fiqim për postën dhe unë po them këtë. Dhe unë në raport me Qeverinë dhe Partinë Demokratikë, unë jam mirë njohës për te. Mu dha një mundësi. Ju si që thatë, unë jam lejtar, jam oficeri një formacioni politik. Mu dha një mundësi që unë ta bëj këtë punë. Po kjo nuk mu dha thjesht për ta bërë unë këtë punë. Po puna më dha një emër. Sepse... Të dha një emër puna, po i dha të punës një emër? Të dy bashkë jetua. Të dy bashkë punua, të dy bashkë realizua. Do me dhënë, unë mendoj që ju jeni nga administratorët më të mirë që ka Partia Demokratike. Në këtë sens... Ja, nuk është vërtet. Partia Demokratike ka shumë administratorët. Me gjithë të, unë kam drejtë që të kemë... Do fëta, unë jam i qikë ma mediatik dhe... Unë kam të drejtën që të kemë ndimin tim, unë nuk thash që ju jeni, thash unë mendoj. Dhe besoj, unë kam... Dhe të ngelem i që është mendimi ju e. Ta shti, të vim pak më tutje. Si e shikoni listën e deputetve që ka bërë Partia Demokratike për Durrësin? Mendoj që lista deputetëve të Partisë Demokratike të Durrësit natyrisht nuk ishte më e mira që mund të ishte. Po mendoj që është një listë elektorale komode e pranueshme, jo vetëm për elektoratin, por edhe për strukturat e partisë. Pra, në politikë shpeshherë nuk ndodh më e mira nga dëshirat e njerëzve. Politika është arti i ekuilibrave. Dhe kuptohet që si në çdo fushë, si në çdo lloj konkurrence, ka kompromise. Politika është arti kompromisit. Dhe duke e parë në raportin e filozofisë së fitores që ka projektu Partia Demokratike dhe kryetari i saj, unë them që është një grup i kompletuar, i cili duhet mbështetur dhe duhet ndihmuar. Ju mendoni që këta njerëz që janë zgjedhur për kandidat për deputet të Partisë Demokratike për Durrësin, nesër do vinë një ditë që një pjesë e tyre do fitojë. Ju mendoni që po të ketë çështje që do kenë të bëjnë specifikisht me Durrësin. Këta deputet të Partisë Demokratike, ju mendoni që do t'i bashkojnë votat bashkë me deputet të Partisë Socialiste për të zgjidhur një problem të Durrësit? Unë mendoj që klasa politike shqiptare, pavarësisht nga kontradiktat, ka ardhur drejt një kualifikimi, drejt si të them këtu një civilizimi më të madh. Nuk kemi më për shembull kur kujtoj vitin 97, për shembull ose 98 ose 99, ka qenë shumë më e egër lufta politike. Betejë politike ka qenë shumë më e egër, shumë më e thekur. Ishte gati deri në pozicion ekzistencë, o unë o ti. Mi po ta, pluralizmi është një lloj, sepse, po të shikosh natyrën vetë, natyra është pluraliste. Ja, po të shikojmë për shembull në qell, flutaron vetëm Shqipoja, jo, ka lloj zojsh. Pra ka pluralizm, bashkëjetes. Po të shkosh në det, vetëm peshkaqenët jetojnë. Po po jetojmë vetëm balenat. Jo, ka një fluks të madhë. Edhe në tokë nuk jeto vetëm luani. Pra, vetë natyra, vetë ekuilibra, vetë historia e zhvillimit të kontinentit tonë, dhe më gjërë të globit, është historia e ekuilibrave. Dhe politika aq më tepër si arti e ekuilibrave dhe si arti kompromisit, duhet i parashojë gjërat jo me krizën e së nesërmes, por me perspektivën e së ardhmes. Dhe besoj që ka vend për të gjithë.
Në qëfë se ne do të formatohemi një formë të tilë, dhe historit politike kanë të reguar që edhe krahët jeshtë zakonisht kontraditore, kur bashkohen, kanë dhënë rezultat. Ne po të marim Gjermani në dy raste, marim bashkimin e dy Gjermanive, që ishte një ekonomi e degraduar socialiste, me një ekonomi jeshtë zakonisht të zhvilluar të Gjermanisë përëndimore. U bashkohen, paguajtën koston e edukacionit që ishte jashtë zakonisht për mu më e madhja, një pjesë e edukuar me filozofinë socialiste, pjesë atjetë kapitaliste, kompensuan diferencën e zhvillimit, dhe sot janë shteti që pa më peshën e gjithë Europës. Me një me një vjetë nga pjesën lindore. Pse ndodhi kjo? Se ishin Gjerman. Dhe se ata, thërin, gjdo Gjerman do tjeti vlefshën për Gjermanin tjetër. Dhe Gjermani qoftë lindore, qoftë përëndimore Gjerman. Po kështu do të themi dhe ne Shqiptarët, a që më të e për që jemi shumë pak. Shqipëria ka nevoj edhe për jugun, dhe për Verion, dhe për Shqipërinë e mesme. Ka nevoj për gjdo që lijës të tokës saj, dhe njerëzit me kualitete që ka në të gjitha krahët. Por, problemi është ajo që ne thamë shpar, ku është menejimi. Kë vend ka nevoj për të gjitha forcat progresive. Në që fëse do tjebet kë shembol në politikë, nuk do tjetë e largë dita që të gjithë këto kualitete njërzore që ne kemi eksportuar sot dhe që kam parë vetën pa shpres, ka një kërë fmi tanë shkëlqenë në gjithë universitetet e botës, këdoj që janë. E këto janë kualitete njërzore që janë prodhuar në këtë vënd. A nuk ka këtë vënd resurse për të nga majtër ne? Ka më shumë se shna duhet. Dhe, ndofë të dikush mund të thotë këtë pas ka lejthit, ose po fletë si filantrop, po unë të garantoj që do të vi dita, që ne do të presim, do të presim, por asë një gjë nuk bëhet pa dashuri. Jo, do e të thoshtë dhe. Asë një gjë nuk bëhet, sepse është shumë e rëndësishme t'i dush gjërat, t'a dush vëndin tëtë, sepse zhvedhimi pikërish knevjen. Nuk meret përgjëjësia pa e dash dika. Lëgëra, unë duhet ju kërkoj një diçka që është ashtu të konfidenciale, ju mund të thonë dhe që nuk i përgjigjen një pytin, po unë dohet atë djetë, dohet atë bëja pytin. Êshtë që brënda partijës demokratike të Durësit, në kohën e zgjedhjeve të deputetëve, ka diskutime, ka rryma, ka pasur debate? Në kjo, të thush që brënda partijës demokratike nuk ka rryma ose grupime, do të thotë pastaj që ne jemi partija Verhoxhës. Brënda partijës demokratike ka rryma. Po që normalisht janë rryma që prodhojnë alternativa, por ama, kur merët vendimi në forumet e partijës, të gjitha këto shkrije në shërbim të ati vendimi ose në sajt që është bërë objektivi për bashkët i gjithë strukturave të partijës. Pa diskutim që ka partijën demokratike të Durësit, ka në këshillë kombëtar, ka në kryesinë e partijës demokratike, por kjo të regon në fund-fundit për civilizimin e partijës demokratike, për demokracinë merë në partijës demokratike, dhe kjo në fund-fundit e ka pru partijën demokratike si një forës politike që ka esur dy mandate i ka fituar, të ashtë i pretendon për mandatin e tërët. Zgjedhjet që ne presim të bëhet, ju do mendojnë që do jetë më të mirë nga këtë janë bërderi më sot në Shqipëri? Unë shpresoj që po. Pse shpresoj që po, sepse jo vetëm si është infrastruktura, por kontributi që kanë danë organizmat ndërkombëtare, shoqatat jo qeveritare, kualifikimet e politikanëve tanë, kualitetet e reja që kanë arë në fushën politike, sjellin diçka të re më të moderuar. Dhe kjo unë besoj që do tjetë shpres e zgjedhjeve më të mira, do tjetë një atmosferë krejt tjetër, aq më tepër që është një kondicion taksativ nga ndërkombëtar, nga komuniteti europian dhe më gjërë, që këto zgjedhje janë pikërisht çelësi për të hapë derën e Europës. Dhe besoj që këte gjërë politikanët tonë e kuptojnë. Nëmën, si pas disa sondajëve dhe këtyre që thonë analistët e ndryshëm, kuptohet bazojnë bëtë dhënë ajo që mërqinë cakta, se s'kanë ku t'i gjenë të shti, ato të dalin në fund. Thonë që zgjedit do t'jenë me një diferencë shumë dëvogën nga një tjetër. Më optimistët thonë që do jenë 68 me 72, po ka dhe nga ta që thonë 69 me 71. Pa mërësisht nga kush fitonë, kjo diferencë ngushtë, qa mund të sjellit që pas me një tjetër? Kjo do të sjeli një farë e kujlibri politikë që paka shumë ne kemi pasur. Që, më thënë, zgjedhjet e 2009-ës prodhun një opozitë
më të madhe në gjitha kohërave që ka pas pluralizmi në Shqipëri. Nuk ka pas njëherë pluralizmi në Shqipëri, do më të një opozitë kaq të madhe, dhe një qeverisje me kaq pak diferencë votash. Po pruna dhe një shkollë të re politike, një shkollë kompromisi që në të mirë të zhvillimit të vëndit, u bëka dhe kompromise. Pra u kuptua që vëndit i duhet dhe dora djatë, i duhet dhe dora majtë. Dhe po të shikosh në vëndet e zhvilluara, Gjermania pati rasin që dy kampe politike kontradiktore u bashkun me njëri tjetën, u bashkun për Gjermaninë. Dhe u mendoj që kjo është një apel që dhe vëndi jo në elqon. Është një apel që i nevojitet dhe Shqipëris, dhe unë këshu e kuptoj. Pra, në qovë se mu do të më mëngon të një dorë, do të më thonin doratës. Nga e majta ose nga e djatë. Po i kam të dy dorët, dhe shikë. Ka nevoj, unë si preferu si rrimën së djathë, naturisht kërkoj ta kemë kraun e djathë më të shnosh, po nuk jam aq i pa aftë nga ana mendore, sa të mendoj që së më duhet dhe kraun majtë. E kupta. Dhe e fundit pyeti që kam për ju është kjo, kur me ndoni dhe sa kod në duhet ne që të bëjmë zgjedhjet si që bëjmë në gjdo vënd tjetër të në Europës, që mbarojnë sot në orën 8 dhe në orën 1 natës, maksimumi 2 ka dar rezultati? Unë mendoj që Shqipëria sot ka një infrastrukturë digitale të hatashme, në që shpunuar shumë këtë drejti. Pra që afron të gjitha teknologjit e bërës e zgjedhjeve, të fillu nga klasike, a deri ka elektronike. Por ajo që unë mendoj në filozofinë e zhvillimit dhe që është më rëndësishme, është menezhimi i klimës elektorale dhe menezhimi i klimës objektivave. Që do të thotë, kur shqiptarët, unë edhe ti, ta kuptojmë që jemi e kujpash një anije, pavarësisht nga e majta dhe nga e djatha, kjo anije duhet në zjerë në breg, duhet shkojnë komunitetin europian. Dhe në qofë se unë hap një grobë, ndash nga e majta, ndash nga e djatha, kjo anë një e mbytët. Dhe po mbytëm, dhe mbytëm i bashkë. Po dollëm në brekë dhe dalim bashkë. Kështu që më rëndësishme duhet jetë anë një, pastaj, i nati, ose interesat. Në dy kërë e fundit fare, do më ndë kjo është vërtet e fundit. Në qofë se ju do kishit një aftësi prej Zotit, me qënë se ju do këtuat i zahër Zotit, për të reguluar shpet një gjë, qëfar të regulon? Të regulluar shpet një gjë, drejtësin. Mirë. Atere, të nderuar shikues, unë në emër tuaj të gjithëve duhet ta falenderoj seriozisht Zotin Gorea dhe falenderimin do ta bëj sepse jo për ato që tha, sigurisht për ato që tha, po jo për ato. Në mënyrë të veçantë duhet ta falenderoj për pasionin dhe dashurinë me të cilin ai foli këtu sot në studio. Unë vërtet ju falenderoj Zotin Gorea dhe uroj që të kemë mundësi të tjerë të flasë me njërësirë. Faleminderit edhe ju për klimën që më krijuat në studio, për të më dhanë mundësim për të shpreh pa emocione. Edhe njerë ju faleminderoj, ju uroj natën e mirë të gjithëve dhe miru pafshim në emisionin e radhës.